Ka një garë të paepur mes kolegëve të opozitës për ta nxirrë Shqipërinë sa më shumë. Dhe kulmi i kësaj ishte një prua psiqik që u dëgjua në një nga sallat e Parlamentit Evropian dhe që t'ju them të drejtën nuk turpëron vetëm atë person, sepse personi tani më nuk mban më përgjegjësi për gjithçka bën e gjithçka thot. Por dëgjova dhe kolegen parafolse këtu që me shumë pathos tha që Shqipëria është e fundit këtu, atje ma tanë, ka i raporti atje. Madje ju referua dhe një raporti të Parlamentit Evropian, është një raport vjetor i propozuar nga një mik shumë i mirë i Shqipërisë. Të drejtën personalisht e njoh Andreas Schiederin për 20 vitesh. E kam pasur mik që kur drejtonte Departamentin e Marrëdhënieve me Jashtë të socialistëve austriak. Dhe po është mik pa parti. Flamur nuk i kupton ti këto, ta mbarojmë këtë pjesë. Po flas me Joritën. Po jo, këtë pjesë nuk e njeh domoshta. Po e di, dakord. Ti je i gjithanshëm dhe Andreas Schiederi në fjalën e tij, në një fjali vetme, tha gjithçka që kishte dashur tonte në raport. Tha se Shqipëria mund të quhet pa asnjë dyshim vendi udhëheqës, front runner, vendi parë në mes atyre që vrapojnë për të bërë antar i Bashkimit Evropian. Dhe unë po i referohem fjalës. Dhe hap thojzat, Albania can proudly be called a front runner among the EU accession candidates. Nuk kam asnjë dyshim, po të ta bëj qefin, nuk kam asnjë dyshim që Malizi është pak para nesh, sepse Malizi u bë ose i hapi bisedimet për antarësim vitin 2012. Ne në vitin 2012 nuk na jepnin dot as statusin e vendit kandidat. Dhe unë kur folët ju zonjë nuk bëra asnjë zhurmë. Në vitin 2014 bisedimet i hapi Serbia. Një gjë ta ngulisni mirëmendje. Jo baltën që ju jep ai si ushqim për të përditshëm. Po diskutim. Po, diskutim. Dhe po, patjetër. Dhe marr fjalën sa herë të dua se ma jep rregulloria. Po. Se ti na do mësosh rregulloren. Tani lutem mos flisni nga vendi, ta përfundoj ministri. Ka kërkuar fjalën e merr sa herë kërkon. Shqipëria jon do t'i mbylli bisedimet për antarësim brenda krishtlindjeve të vitit 2027. Ju, se ju që jeni këtu një pjesë jeni rizjedhur, keni mundësinë e artë që duke reflektuar nga gjithë sjellja që keni pasur këto 12 vite, të paktën nga shtatori e tutje, të ulemi dhe të punojmë së bashku për këtë moment historik. Opozita ka një rol të pazëvendësueshëm në këtë proces, natyrshëm, dhe duhet patjetër që të reflektoj për të bërë pjesë. U kërkua këtu nga parafolsja përse ne nuk bëjmë një debat për zgjedhjet. Po debatin për zgjedhjet në momentin në fjalë po e bëjnë institucionet që kanë për detyrë të administrojnë zgjedhjet. Aty ku ju keni shfrytzuar edhe të drejtën që e kemi dakorcuar së bashku 13 vite më parë për të rikërkuar rinumrim, edhe pse e dini fare mirë që nga ky rinumrim nuk del asgjë sa i përket rezultatit përgjithshëm. E vetmja gjë që po del
është në i vot tek tuk, në që në i komisioneri juaj ja ka kaluar një kandidati tjetër, por brënda ati margjit të një gabimi njerëzor të deri tanishëm. I referohen këtu procesit të rinumrimit në qarkun e Dibrës, Zoti Dojani. Deri tani, paktën besoj që biem gjithë dakord që ato 20 vota që kishin shku nga gjungshi ka i tjetri, nuk ishin thjesht, nuk janë brenda margjit të gabimit të. Por ne nuk mund të bëjmë ne nuk mund të bëjmë një debat për zgjedhje tani. Ju mund t'i bëni një shërbim vendit, edhe me qenë se flasim për eficiencë energjie, të bëjmë edhe një eficiencë, sepse e keni futur një proces rinumrimi, thjesht e vetëm për shtyr kohën. Se një gjë po ta them me që ngriti njëri këtu dhe ne nuk ua kërkojmë dorëheqjen e Saliut, rrini qetë për këtë pjesë. Ne jo njerë. Ata që ua kërkojnë zgjidhni hallin brenda jush. Ne s'kemi, nuk bëmi pjesë as një lloj diskutimi të brendshëm të partisë tuaj. Por e rëndësishme është që kur vini këtu dhe kërkon debat, thot dua debat për zgjedhjet. Ç'debat debat për zgjedhjet bëjmë? Por çfarë do bëjmë debat për zgjedhjet? Zgjedhjet u zhvilluan 11 maj. Rezultati i zgjedhjeve është më i qartë se asnjëherë tjetër. Po ditë e zezë kjo kur ka ardhur ti ditë e zezë të më përktheshti mua juridën, është ditë e zezë por megjithatë për ta përmbyllur ndërhyrjen time. Ne jemi këtu para jush për t'ju përgjigjur sot çështjeve që lidhen me eficiencën e energjisë, me performancën e energjisë në ndërtesa. Nëse keni çështje për këtë, bujrum. Po sa i përket integrimit dhe sa i përket imazhit të Shqipërisë, thirrja ime është hiqni dorë nga i turbi i madh, se do vazhdoni të zhyteni edhe më shumë. Se ju ende s'keni kuptuar një gjë shumë të rëndësishme. Vota e shqiptarëve dhe mbi të gjitha vota e diasporës në zgjedhjet e 11 majit ishin pikërisht një vlerësim për punën e Edi Ramës dhe të Partisë Socialiste në qeverisje, por edhe një ndërshkim për sjelljen tuaj ndaj Shqipërisë gjithë këto vite, se ai del një që paguhet me taksat e shqiptarëve, deputet i Kuvendit të Shqipërisë, dhe shkon atje në mes parlamentit, narkoshteti. Lërim këto se lat nam, realisht lat nam. Dhe duhet ju vi turp, sepse ky vendi është i përbashkët, edhe i yni, edhe i juaj. Dhe shqiptarët për budallëj nuk i merr dot askush, asnjëri për jush. Dhe shqiptarët, siç u amatën kokën 2025-ën, më keq akoma se siç duket s'ka ndonjë plan për reflektim këtu, e njëjta kaz do jetë, Albana në Durrës, Mulim Tiranë, edhe ec, edhe 2029. Faleminderit shumë për vëmendjen. Aty mbaje ylli i ri europian i partisë. Fjalën e ka deputetja Resulaj për replik, po. Zoti